Përshëndetje magjistar, magjistar të shpirtit kuptohet. Ju të cilët ende nuk e keni gjetë magjin për ta kënaqur shpirtin tuaj, pyetni ata që i keni afër e besoj që do t'ju tregojnë formulën. Nëse nuk ju tregojnë, i kemi emisionet tona me musafir shumë pozitiv edhe ju tregojmë si t'jeni të lumtur, të shëndetshëm në mënyrë shumë të lehtë, vetëm duhet vullnet edhe dashni. Me mua sot, kur jena te pjesa e pozitivitetit, një aktore shumë e lezeqme, shumë e mirë, gjithmonë e buzëqeshur dhe pozitive, Teuta Krasniqi. Mi kesha ime, harova me fanë. Hai! Përshëndetje, zamër. Qysht kam? E mirë. Mirë, shumë. Më në fond të tonë e musafire, tash. Ma në fond, më që sa vjetë të herën e ty, rajni u konë. Bisa dhe isha të ty, kështo herën e fundit. Unë gjithmonë e kom cekë ato që edhe tek tjerë, që emisionet tua gjithmonë kanë qenë të veçanta, me energji pozitive. Edhe ti ke qenë ajo që shpesh herë, nështa jo si tjerët, ke ditë me ma nxerë edhe atë emocionin që nështa nuk e kom diskutu me të tjerët, por që ti ma ke nxerë. Mu më pëlqenë gjithmonë këto emisionet me një natyrë pak ma Pate Klef, jo rastesht edhe njoni për emisioneve, ka pas emrin Pate Klef. Për këtë arsye tira dhe këto. Po, këtë që kur ma tregove idejën e emisioni të në pëlqej arzakonisht shumë edhe normal që me shumë qefë e rta dhe thashë rani u konë më me ardhë dhe unë. Po pra, unë e këmë qenë hera fundit, kur kesh atë dit, ka qenë emisioni 4-të. Emisioni 4. Se ka qenë një të bëra mizje, 2 Pate Klef emisione, edhe ka qenë një 4. Ok, edhe 3 herë pas ta me ardhën, dhe ti për mu barë balancu. Mu barë azu. Vizhvinë shumë kose, dhe ti ki pas me periuda. Po, normal, periuda shumë gjata, dhe me thonë, po, tash me kujtove edhe disa prej emisioneve që ju në konë, po, se cilin herë dhe unë, gjithë ju mundu një farë mënyre, kur i kom mendu këto idete e emisioneve, gjithë mund kom pas qef me siel në pahat anën njerëzore. Pikresht. Të se cilit musafir që kanë ardhë. Madje edhe kur kom pas emisione ku ka pas kryesisht ftuar ndoshta edhe njerëz të politikës, ju kom thonë për gjithë që ka kemi me folë tjetër, përveç për politikë, përveç që unë smarvesh ka politika heqë, nuk po duha së më bërë për atë. Kontra mimbit. Shumë kontra, dhe më thonë ka... Ti e taman artiste. Unë i desë kam, kur të bona bashkë me familjarë edhe folët diçka për politikë, unë jam kështu krejtë si për jo ashtë të që vetë. Të tonë kush është minister? Jo bashkë. Po del ti kush, është ti kush në lojme, diçka, cili ke kjo edhe më këshyre tjera botërore që i kanë të regullu me gjitha dhe nuk i din emrat i ministrave apo deputetve. Edhin për shambull ministrin e kulturës nëse jenë në qatë fush, edhin presidentin, kërë e ministrin, ministrin tojnë edhe ditën e mirës. Këto edhe fmi tekni, është gjitha gjënë është apo thamë për shkak. Për që ata më këshyrin mu si dele në zedhë që qysh nuk pinje, se njerë si njojnë krejt zavens ministrat e... Jo bashkë, njërës, po, shumica, po. Do me thonë, flasin me emra, si kur filoni fistek e dhone që jo më barë, e po mirë. Edhe nuk i faj, se shpesh po ndrohën, kështu që nuk i faj. Edhe kjo në shtarës një vetë në asyve. Shumë e vërtet, sepse në kod funit unë sa do që kom jam rritë në frimë politikës edhe sa do pak më tërheka, ja, ka pas raste kur kom thonë kush është taj. Bile nuk po gënjej, nuk po raj, se ka qenë pytje edhe për një minister. Po, vërtet qatë shpesh jo ndru, sa që në thash, kur, e kur u bo? Aden, dhe me thonë, është... Edhe nuk po menej që është diqka keq. Jo, absolutisht jo. Nuk është, unë në fakt, asë nuk jam s'pëdi sa mirë, po unë asë lojmet nuk e shikoj për gjithë ditë. Dhe me thonë, nuk e kemi atë rutinën në shpejt që bëhet ora 7 ose 7 e gjithë dhe të shikan. Jo. Edhe mu ullë, mëra atu me i këshur lojmet. Jo, ajo ndodhë kur shkojt e prendë, zakonisht, ose nëse ka në ngjarje. Sepse për ndryshe, nuk e di, qka do që du me marvesh i kisot lojmet e cilat mund është mi po adhe telefon, kemë pak në Facebook, e di që kanë mu përcerit si cila edhe, kur ka në event, në njëjarje di që ka madhore që krejt e presim, atëre krejt i kemi sytë ka televizori, mirë po, kështu në baza ditore, jo. Edhe kjo është një formule mirë. Edhe kjo është një formule mirë. Unë e mbroj vetën që është to, me të tregu drejtën, sepse menaj që na qka do që shohim, qka do me këndo që rrim, na e përthithim qatë energji. Shumë e vërtit. Fatkecish nuk është që njim lume shqyqyrë në përlojme tona shumë, edhe një farë mënyre nuk kam qef hiq me marë qatë energji. Debatit politike, muj me thonë është ta 2-3 herë një, për mos me thonë kumë këshyrë, edhe ato ndështë ta kur ka qenë memlim.
se përndryshe nuk, nuk e di, nuk është thjesht fusha jam, nuk është që e shijoj, edhe veç rri lart. Edhe ata të cilët vërtet kanë qenë në politik, po them ashtu në frymën e politikës, e di prej shumicës, njerëzve që më rrëfojnë, kanë fillu më përcjellë më debatet politike, se jo mbo për një me, edhe të përsërishme, si do seriale spanjole që nëse shikon të parin, shumë zhurmë, pikresh. Do me thonë, muni diçka që nuk më pëlqen, sepse dhe debati duhet me pas një kulturë. E vërtet. Fatkeqësisht, unë shpesh thëmë që të na njerët shpesh të ndëgjojnë jo për me të kuptu, po për me reagu, për me të kundërshtu. Edhe ajo nuk më pëlqen sepse ka njëherë ishat njerës që ndoshta dhe është ka pajtohet për menimin e këti, po veç për me t'inglu diçka ma interesant ose ma menqër, duhet që të qysh me të kundërshtu, jo se kështu që se edhe në fund të të prapa të atë njëjtën. Me fjallë tjera. Pikrisht, pikrisht. Kalojnë o politikën të kështu që, po adin si, jeta jo në prej lidhët me politikë, kështu që mirë është që nuk pej për cilë, e pas ke evitu një pjesë të energjisë jo të mirë, po thëmë energjisë negative. Edhe kjo është aja që ne mundohemi në këtë emision, une gjithë si jënë 13 emisione, edhe në këto 13 emisione kom dasht me ftu njës, lucky number, po, lucky number, edhe kom dasht me ftu se është vërtet të edin, kur kje shumë meq, e kje shumë vështirë me zgjellë, se shumë i ta pëm pysin e kje vështirë me musafer, jo e kom vështirë me bo seleksionimin, sepse po du me ftu meq të cilë t'i një dhe njëtën private, jo vëtëm të uta famshme. Po. Unë këtë herët këmë ftu si të uta që i rinë vetit gati, po. E ka një super të shëndetshme, e ka një familje cila njëtë është ashto, jerit me një frymë të tillë, edhe e kom lënë atë pjesën e karierës. Po, më kanë qëllu, normal, që shumica për tyre janë edhe të famshëm në profesionet e tyre, edhe kjo është e mira, dhe tëtë një person që ka një karierë të bëjshme, si kurse te, formula e ti që nuk është e vështirë me pasë dhe jetën e shëndetshme. Po. Balansa, disciplina njëtë, është që ajo thjeshtësia që ta bën është ta jetën shumë atë thjesht. E kështu që ti, unë e di që për momentin e ki serialin, e ki emisionin, e ki shkollën, besadë në Cambridge Kids, Cambridge School, ki fillu se Cambridge Kids më ka mësu së është një shkollë, por është Helena në Cambridge Kids, dhe ti po japë mësim edhe në plan Cambridge School, kështu që janë disa... Janë shumë punë, janë 5 punë i kësështë të latë. Edhe të njëtën ku, e di që në shtëpe, e ki gjithmonë një shuj që e bën gati. S'ka lidhje kur, nuk ka lidhje me ngjarje. Minimumi një. Që ajo është diskurio më shumë nxënur. Domethënë kena mundësi mi bëj gjitha kur e kena disiplinën. Është vërtet. Edhe kur dojna. Kohën duhesh me bë për vete. Është vërtet. Unë mendoj që mas pari para se me artë disiplina, njerë e veç duhet me pas qarta prioritetet. Pikresh. Në moment që i ki qarta prioritetet, gjithë shka tjetër komet etë njërë shumë të natyrshme. Lista. Po. Këta, këta, këta. Unë shpesh tomë, si kur për shambull dikush para se mu bo prind, normal e ko, i ko prioritet do gjana tjera. Në moment që bo është prind, në një mënyrë automatike, as pak të dhunshme, as pak t'imponume, ty të ndrohen prioritetet edhe është gjaja me të vërtet, ma e natyrshme mod. E vërtet. Po, edhe ti ndryshon, edhe ideja, edhe besimi, edhe përkujdesi, edhe gjithë shka tjetër. Që që menoj që kur i kemi prioritetet, atëherë vjen si rezultat kjo disciplina. E vërtet. Unë shpesh kur të flasë me njerëz edhe, ja, bojmë kësjo biseda që po jam shumë nxanur, s'po kam po për këto, se për këto. Nuk është që du me au bo bajat, po gjatë kohë sa flasim, vishë reflektoj dhe thëmë, a, super, ndo këtë vetja si super mom, që po mrimi, po krej, sepse e di që ajo një orë nështë ta gjumë ma shumë që e bënë, është shumë gjumë jo me lejë më nxesit, po unë ta shko shumë vite që gjithmonë qohna qatë një orë ma herët, sidomos nëse e kom ditën e nxanën, po unë... Në sigurin gjo është ta atë pa tjetër. E kom must, e kom ditomos dëshme që para se mu që qika gjithmonë, unë pas smuthin e më nxesit, unë nuk i lo me dalë pishpis. Gjëja ma e mirë. Ajo është të unë, dhe me thonë, nëse nuk pihe qaj smoothie, unë ose jam të marrë në infuzion, ose si jam aty heqë, se për ndryshë ajo, po. Gjeja ma e mirë. A i ki kukën rahat, se pasaj edhe nëse shkojnë shkollë, edhe nëse nuk e shiojnë, nuk e hajnë ushqimin në përshkolla, heqë nuk e kam atë gajle. Je shumë okej, si merë gjithë të vrera. Nëse unë e di që krejt mineralet e vitaminat, krejt të mirat e natyres, unë gjithë do më nxasi qasë në blender, edhe qikat e pinë që ato, a i qenë shkollë, unë se kom gajle mo që hajnë një nësë si ka pëlqyjt palacink, ose një lokoma, një kifla, heqë nuk kom interesant, sepse e di që
në moment kur vinë shpej prap drejka kom i bri. Unë edhe e kom këtë punën e shujtave që the minimumi që thash një, unë nëse s'hiun e në kuzhinë tri herë në ditë, na mesim gati pa hangër, sepse na edhe që shë kemi pak rutina, dietën, po, jo edhe na t'hajmë mesh, s'hajmë bilmet, apo me në i qika t'hajnë diqka prej bilmetit, është pak e vështirë që edhe kur dojmë hangër jashtë, ose na i herë që dojmë me bona i porosi, kemi krejt dy vende ku muj me hangër, edhe po edhe ato ti, hajde që po i thershe një herë është pak problematike kjo. Është, mirë po që thash prioritetet, kur ti ja cakton vetës, diqysh nëse e di që në kohë drekës nuk më konë aty në qatë orën, e bëj drekën zakonisht. Ose nëse e di që nuk ime që e pikresht, mund është me buka drekat cilat mund është mi bodhe mbrëmje, që janë prap mundër me najtë fresta në frigorifera dhe vetëm ngrohën. Unë përshamu dhe kum pas fazën kër e kum pas kaja në qerdhe, se kaja s'ka hëngër kur mesh. Po. Edhe vetëm të hanën e majnë menë që e kam pas pasull edhe kaja mujke me hangër pasull kështu pasull për qefi edhe martë e mërkure ejte premte du me thonë unë isha jepsha në mëngjesën shpi e që isha në qerde u kthesha me apo drekën asaj jo për neve se për neve ish ma avoni shumë herët me apo drekën edhe gjithmonë ora 15 minuta si pa frimë të bojnë armen po të ja qu në qerdhe edhe e di që shpesh ato edhe edukatorit edhe më qyshin o zot po leka një herë ose bjerja të top në herë jo si gjina të nxetu ajo është krejt është qaj mindset organizimin e ki botil por organizimin e ki të mirë njët edhe vështërsit ma të mdoja të kajonë pikërish për ato dhe ishtë amulli se shumë shpesh njerë si dëgjoj nuk kam ko për këtë e për këtë ato që e cekefe ka njerë dukem që mës pja bëj bajat apo dukesh ka njerë edhe ju me thonë arogante po dhe me kum pëja pikshiva edhe ndollësht tu hej, ani nëse qosh në rateta më nush më qonë shtatë këtë shejkon që e banë smutin 5 minuta atë vynë ku nuk dynë ma shumë një drek në ditëso ditë më nush me bo super të shëndetshme të shishme me 20 minuta 25 po edhe unë e shpesh tëmë, më dhonë nuk është që drejka, që ka mu merë në kohë, për shambull, kërë unë e pregatis drejkën, është që larja e perimeve, si jam pak e fiksume me larje, larja, grirja, se si cila për mu e ka atë metodën e, brokollin për shambull, unë e preje dhe e lo me nejtë, që është të i runë ma shumë lirat, ose për shambull paltëlgjanin po, paltëlgjanin e bëjnë qatë njërë që një herëja qatë zvish krypën, edhe e lo me lëshuat ujen, edhe a e lëshonat ithën që e ka, ma ndihë pregaditët edhe më nuk e ka që atë shie. Dhe si cilin perim e bëj e pregadis... Si cilin e lypë njërën e veçanë nëse dënë me qenë edhe tamam e shishme ashtu që shdojë. Se pregaditja në fundu në shpeshtë të drekat marrin ku kur bohën me mesh. Jo shkrije mishin, jo zije mishin, jo bohën, tjera të bohën që pëthu për 20 minuta. 25 kërën e kërime vëtëm larja e këto, po dhe ato pëthem i lenë me një enë, pak sot bukës nëse ki pak ma përbut, edhe gjithë janë këto. Unë, dheri sa të flasim, se i kam këto qiqrat, e di që edhe ty të pëlqenë qiqrat, të e marë parasit, të e marë parasyshë, kanë shumë vitamina, minerale, proteina, sidomos për ata që mbojnë dieta, për tretë janë super të mira, kanë kalcium, magnezium, vitamin A, C, shumë qka, kështu që dhe zani. Këto e në organike, unë e gjitha gjonat i marte dyqani bio, jam e sigur që dhe ti shkanë blenë atë. Jo, më fantastike dhe që kam bo një përshtypje për edhe dite duvra me provu, kur jemi të qiqrat. Ma dërgoj dikush në Instagram një video, ujën e qiqrave, gjatë që se kom dit, unë zakonisht e derdhe. Jo, në nuk e derdhe kur. E kom derdhe. E shpërloj mirë, i loj mirë qiqrat, normal para se me lohën. Po, ujen që e mbetet, ujen tash për shambull këto, që kja që e kam bet, unë e kam e fut, kina me pregadit humus, më falj që për të ndërprej, pa tjetër e bëj e kam kështu, po e lo 23 minuta, për mi të regu që se zirja dikoni këtynve duhet si këm lonu i mendajt, veç kam fillu më zbut, dikoni 15 minuta i zi, edhe këtë ujen, ta shto që kam e disa luk i qesto, por jam të mira nëse nuk pritanë, se jo nëse nuk i komu nësh mi përdore dhe për ftyr, nëse s'ka ndë një krepa dishka. Ma hëmira është qaj marën video ambelsir, marën shtlak, edhe qaj omboni për shtypje, se njerës të di që i përdorin, për
su, ama për shlag jo. Unë nuk e dim duket pak u se di, e kam gjatë cikletet dhe veç e kam shpërlo. Po. Po kur e pash me mikser e boni dhe ajo bo si shlag. A në shta që ajo u trosh? Edhe mandi i boni, sikur ato do puslica që unë guam për para. Po, për para, po. Edhe i boni i qiti në tepsi dhe u banë në mbëlsin. E në ljubi me qatë lang? Veç me qatë lang, kur gjo tjetër, veç e majt i mikser. Wow. Nadve, e nuk e di që shiojnë, se i pash që unë të me provuni. Shumë interesant. Te për mu dok interesant. Jo, ajo që ka për një me e mirë. Ajo që e video në dikujna, po, perfekt do me thonë, kja, so duna me provu. Edhe dole ashtu e bardh? Krejt e bardh, si kur me bo shlagun, se përpara që ato, se di që shu duhet, po, e mojnë menë si jam në puslica, po, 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 me sheqare dhe me të bardhën e vezë. Jo, me bardhë vezë, bravo. Edhe ishteshim në, ka qenë mbëlsira e me parë cëllën e komaru, se e pata shkrujt që sa nuk e basma dhe gjupë të mbëlsirë, pashtë shishme janë. Shumë, edhe ajo e shkrift të bojke mrena, edhe ishte në furë, shumë tjeta janë. A do për këto puslica, se Shqip nuk e di që ka në emret, në kanë betë nuk e di bile i bëndikush, a do kënë e kanë shirë në njëtë si kërë këto makarunës, këtë njëtë janë, e atë sot shtrajta janë. E, edhe unë kërë i kumë provu makarunës, shumë ma vonë, këtë njëtë. Ma kanë që mualli në qasaj, veç që janë me njyra dhe një film me njyra, me shie. Sak. Edhe atë fillin mund është me bo. Sak, sak, që... bashkë ajo, që për një herë tham makaronë, se një me që ajo shia. Për një me janë do mbëlsira që nuk i ki hangër, mati, do me thonë për i kësaj, po më ishe me bo dhe shampita. Po, po, definitivisht ajo që ashtu do ke. Që që duna me e provu, ishtë diqka e njeri sa të rënanë, më sonë, kështu se... Se ju, gjithë mund, si do mos, po them, ata që thonë nuk më shkon kuzhina, është arsye të mi mira dhe më përmu largu për kuzhinës. Normal që kuzhina bëhet me dashninë, nëse se dënë mëse bëhesh, por që ditë sot i qatë shumë ka gjana që mund është gjdo ditë me bo, dhe sa të rënën me bo gjana të ndryshme. Kërë këmë prezovice, kam gjithmonë ka këshyri kanale që fare me bo diqka treqa tje jetëj në kuzhinë. Ama unë gjithmonë thamë, njeri ose gjenë, jo vesh për kuzhinë, po për gjithë qka, njeri ose gjenë arsye për mësë me bo diçka ose gjen mundësi për me bëj diçka. Është shumë e vërtetë. Që ketë mbarët për perspektivës apo do të s'ka dikush që s'm shkon kuzhina ose s'm shkon krejt mund me shku veç dush. E provon një herë. Ja me gjet mundësi ashtu. Krejt, krejt a don. Unë e di që edhe Adonisi bashkëshorti pregadit. Po pregadit. Se masi veç është edhe sportist, pregadit edhe është kogja i mirë. Është feshon. Rrek, kështu që. Është Adonisi pregadit bile te këto recetat italiane a jap dorën, se është me të vërtet nuk e di, bëndo, a i përdor shumë erza. Edhe unë i du erzat. Do me thonë, se cilën herë që vjen Adonisi prej Anglis, edhe kur të nualin ma din aeroport, ju a i shkojnë me qanë zbrazt, edhe kthehet me qanë të mplët ushqime, erza, fara, edhe ka ndodhë që ka ndodhë dhe i ka ndodhë ku jetë shku me këto a jetë në shqita. Një si kur vau jam Alberti, edhe pse me profesion nuk ka lidhje me kuzhin, por është njoftë në Prishtin, sidomos viteve 2000-2001 nuk kanë egzistu shumë i caktinve erzave, ka dy kështë qanta të mbaja, pe Londrës, i silke me këtë moshta vish me ushqime. Për shambull për këto ushqime japoneze, italiane, këto erzat të ndryshme. Që tash ka fillu me pasit dhe të nga, po jo krejtë. Jo gjitha. A ti qka nuk është endershme me naj? Që për shambull produktet që janë organike, bio, super të mira, i silë prej Anglis, të thojmë kinoa, 5 kg, ose vajnë e kokosit njëjtë, paketime shumë të mdoja e krejt, janë me qmime krejt për toke. Shumë atyra. Janë qmime shumë normale, shumë kapshme. Nështë ashtë edhe që konkurenca atje ki në shumë qdo të cep. Mirë po, është qaq disproporcion, do me thonë, qmime. Me neve. Këtu, unë po flasë sidomos për produktet vegane, që unë e kuptoj që ka shumë pak kërkes në shtë vendin tonë, mirë po me gjitha ta një litër qumësht me të kushtu 3,79 €. Pikresht, a i dhisë është shumë. Edhe, do me thonë, më duket pak, jo pak, po shumë e fryme, sepse
I njëjti qumsht në Maqedoni është përgjys ma lirë. Kjo është edhe për shkak edhe asaj politikës edhe ndoshta tashmë si që njihemi si shtet, këto taksat e gjitha këto kanë me ra edhe se e di që shumica e ta që do të t'i sjellin biznesmenve thonë që paguin shumë dogan. Edhe për këtë arsye edhe është ai çmimi i frym. Por çka është interesant që nëse shkon ti në Zvicër që konsiderohet se një ndër vendet më të shtrejta në përvanë Italie këtu, gjanat elementare janë më të lira. Do të thotë edhe këto më elementare, nëse e kthyrim tash edhe rruga çfarë janë në Kosovë dhe ushqimet më të thjeshta në supermarket apo flasim, që janë të përgjithshme, janë gjana shumë më të lira se tek ne. Tahini për shembull është shumë produkta i nevojshëm duhet me pas gjithkohë në kuzhinë dhe pikërisht. Ki mundësi qysh me ka me shumë vlera dhe edhe është fantastik. E, nuk është që e gjenë gjithkum, po për shambull a shqyqyr që është, masa ne edhe qiqrat nuk ka ju nuk jo në konë deri vonë, ta shqy fit gachme, ka edhe ashtu që duesh me jonë ujë. Ki edhe në konzervë që mund është mi ble, dhe ato i ki organike që nështë ata thjeshtsojnë punën, po mu diqka më pëlqenë kur i bëj vetë, one i zi vetë. Më falë, e tu të vetëm për të ndërprej, për shkak se, one i fosë dhe me thonë, ka disa lojet humusit, disa qysh i bojnë, one spari i fosë hudrën, mund pëlqenë hudra, zakonisht e praktikoj, e kam qef edhe pluhën, por më pëlqen kështu fresh. Edhe e lo hudrën me një me limon, po. Me limon. Po, kjo është lëngu një limoni, tash e qes këtu, sepse kur qitet edhe rrim pak limoni me me hudrën, ja hu pak atë agresivitetin hudrës. Edhe vetëm ja bëj kështu. Duhem vish pak me najt një 2 minuta se zbutët, pasi që është e re, është pak ma... Unë e për veti e du. Unë edhe kështu thotë nuk e kam problem me hangë. Asun se kam, unë gjithë ka kisha qitë hudër, po zakonisht në darë, këta një dikur e di që s'ka me dalë. Po, po, po. Edhe zakonisht të thama dënis, hajde hajna bashkë, që dhe më thonë se anim, unë një një tjetë. Ose kur hanë, unë zakonisht kur ha diqka që shto me hudër, ja frun afisi t'i poli, thama po mbjene i ralë, nëse e di që ka me dalë, me na i shoqa, diqka se e di që është pak e bezdishme kur të tjetë, se kur e hanë vetë është krejtë okej, po është po mirë. Ska kur gjë që e ka sa kërëzë. Jo, varet edhe për organizme që shë absorban. Mune është atë majdanozin. Majdanozin po. Andur është interesant dhe pata e kum pas ledzu dhe e kum provu prej durve e këtë mas leti nëse i fërkën jo në qeshme. Për shembull në një metal që është kualitativ, zakonisht është qeshmja. Po. Edhe veç i lag edhe i fërkon durt në qeshme. Kur edhe ajo krejt jo, këtë nuk ishtë interesant. A, me siguri metali e përfit. A, me i masin qeshme, masin pastrojna i vjen e rrë. Se kur te grinë, do me thonë ti edhe mas 24 orëve e një dip po, mrena e kështu e rrë në lo. Edhe limoni nuk ja hekë. Po si di, mu më pëlqen era shpeti, që është era kepës, era hudrës, era erzave është. Shfar do që banë, është... Nuk është shpia shpi nëse se ka që të arë. Nëse nuk një njëra ushqem. Më falje dhe njërë, po di që jenë shumë të zhurma. Se, a përshet ashtu, kjo prime është shumë shti, kur është me limon shumë a shpejt bohët, coptohët edhe nuk ka ashtu të... Po them, për mu nuk më pengan me më qëllu dhe na i cok në ushqem, por ma mirë është në shtatë nëse... Edhe këtu e kena tahini, susam past prej susamit, për ata që nuk e din, dikun rreth 2 lukë të gjellës, ja fos branda, mundët mu bo edhe pak to, por unë e preferoj edhe me këta. Ma mirë. Jep një shije. Është fantastik për një me... Edhe qka është e mira e humusit, se duket në fond vish, një pas që pojnë pashtet apo që a me qujt, a mund është me kombinu me shumë qka. Edhe me të ardhë një musafir, bëhet shumë shpejt, sidomos nëse bëhet me ato të konzervume, edhe ato për them janë njëjtë mira, por unë e diqka më pëlqenë që shto vetë kur i zi. Ka të ashti edhe të gatshme që i kanë fill, jo me edhe me shijet ndryshme, edhe me avokado, po, i kom po. Po mu prapë më pëlqen kjo klasike. Ja, ndryshë është e vërtet. Është edhe është interesant, janë disa shije që njerës, për shambull humusi, edhe tahini një ndërta. Ose njerës nuk e di refuzojnë, e provojnë i herë dhe refuzojnë më mësu. Është ai fillimi, po, me siguri, shija. Ose kur të pëlqen, veç të pëlqen. Edhe unë muj një copë bukë veç me lyme, me humus. Pikresht. Edhe
Edhe unë e njëjtë. Pak avokado edhe kur mu është salat, perfect. Po dhe me tonë. Ose pak balsamik, kom qef. Unë e du balsamik. Edhe është perfect. Për mu është tosti ma i mirë. Edhe me ardhë e musafir, mund është me kombinu. Me celer, me qfar do, me naj co buk, me ato si qipsa që janë përlaj meze. Me thonë edhe buka, si të është një buk e mirë, pak e nxen, ose e bonë në tost. Ato ta kom bo dhe buka, do, masanina. Super. Edhe është buk e shpiz, me fara, edhe e tash, e futa tahinin këto. Si kjo është e qeqit, është pak e ronë. Edhe këtu me tahini do të gjitha bashk. Një limon, lëngu i limonit, hudër 2-3 më varët prej shijës, po. Që shëdanë se aja pak, so është pak i djekës. Edhe një 2-3 luk tahini. Dikush mundot edhe pa me bo, po shumë letë me gjithë edhe recetën edhe në Google, po. Por është me rëndësi që bo të shpejt. Edhe këtu gjitha bashk, diku një minutë max gluëm, po në tash pipi ma pak, normal që në pare emisionit, por dhe të para se mu vendos qishrat, i bëj këtu trija. Edhe tash nëse shohim, sekret është forja e asaj që theti edhe ma herët, pse gjdo perime e lypt vetën. Po. Tash apshes si bohët, bot ma e trash, po. Këto trijat bashk, edhe ja jep një shije shumë atë mirë, mas e kur lyët buka. Po. Bota, mam, ta shpilon qëto qëto. Ka një farshije egzotike, ka, si di, mu për një me... Ka shumë blera, pregadit e shpejt, kjo është me rëndësi, edhe... Okej, okay, tash, u menoj që qiqrat janë gati, se... Po them, i kom lonë po, i kom lonë nuj me ndajt, kështu që... Po sa ato kur janë ashtu të pa zime, pa zime që ato lypin të notën. Lypin, ko, po, i kom lonë të notën, i kom pasru gjitha po, ato, po, kështu po. Që... Po them, për dikon që vërtet në është ta këtë proceduri duket pak... Kjo është punë qefit e këtë. Kjo është të mira ka, të gatshme, jo në këto aluminit, konzervume, jo konzerva, po. Janë ato gjamit, jetë si tahini. Po, janë kavanozat qështu. Edhe ajo është e gatshme. Pikresht. Ato, unë për shembul, qikat, kaja si do mësë, në fillim në zitej ke me ongër, nuk e di, e menoj ke qërë cilë e thiju, do ke... Po, po, një farnyre duket, edhe po, është familje. Nuk e di që shive ke shia. Edhe po. Unë qika boj, kërë ja boj tostin për shembul, i marrë qik pis, qiqrat, i shtypi po. Me piron, ja boj taman si kur pas, po. Direkt, vishja shtypi, ja qërës në... Shumë mirë. Nuk edhe asë nuk e din që ka është u angrë ble. Shumë mirë. Se une me dhonë në blinder. Duhet me bu do gjona, do manevrime. Në qëtë orra, e badema, e kurmet që ka ja priton mi hangrë kështo, po edhe që nuk i pëlqen. Krej që ka si pëlqen, unë e blender. Blender dhe i afshehi me gjona që i pëlqen. Për shambull patatën ambël e përdori gjithë dokon. Se Helena e dëmë patatën ambël, edhe për shambull celere nuk e dëmë fare. Se edhe të triturit nuk e. Kështu që aty kur ja bëj edhe langun, edhe këto smoothie me perime, si të është patat jo ambël gjitha i pen. Edhe këtu kam vaj ulliri. 3 lugë, 2 më varët sakur, kam qitë ma shumë qiqra, pikresht për këtë pjaqes krej. Vaj u liri organik edhe kjo është, gjithë gjithë e dyqani bio. Këto po e lë pak ma pak gjelët, e nëse ki nevoj, është një lugë e mes me kripës. Besoj që kam e dojtë ama, se po them, kam qitë qiqra ma shumë. Qiqra jënë dikon po atë sasin, edhe pak uj i qita direk, uj i në qiqrave. Edhe këtu ka biber organik, pak, nuk t'i qëtë shumë, se më fond e shohim a ka nevoja jo. Tara, për shumë, kërë kone vogël nuk e dhe kjo avokado, në tashë hanë si e mund. Kretë më varët, prejtë e kimë su. E unë e bëjshat gjithë mund atë smusin banane me avokado dhe me qëmsht, dhe hurme, edhe gjithë ka menu, dhe me thonë dhe u rritë, që të më një ka thonë, a i langu me spanaqë. A, dhe se unë gjithë mund në gjelë për të gjithë spanaqën e dhe kjo shumë. Dhe me thonë, tek vonë, kur është rritë matë shumë vjetë. Unë e kur se ku më hangra avokado, unë e kur ju më kone vogël edhe u që të tjetë. Qëto më në qëtë më gjithë të njërë të kjo hangër. Ama, si këtë. Ama, edhe avokado ka vlera super të mira. Edhe tashmi mi ka ra ko gjaj avokados, kundër qushka qenë fillim, tash ka ra shumë. Unë i dashura e avokado, të më thonë,
se di. Mjafton vish një avokado me hunger ndite dhe... Ka unë e di edhe me abuzu, do me thonë, unë jam gjendje me hunger që jam ditë. Po të përqen diçka shumë, po. Edhe e di ajo, e ka masën, sa duhet, unë e hupi kontrol. Po të përqen diçka shumë, unë e në mbërsira, e kam picked up, i du shumë mbërsirat, por më muna mbërsirat të shëndeshme, edhe i prega desë mirë që duna me bu një ditë mbërsiras, se këtë herë vëtëm ushqime, kështu ma... Por edhe mbëlsirat i bëj me pa sheqer, me hurme, me hurme, gjdo her me hurme. Hurme e përdorin gjdo gjë. Edhe është burim pikurit fantastik. S'ka sen, matë mirë. Nuk ka frët matë mirë. Nëse unë ri, një një ojë pa hurme, unë një një si me një vetën të lodhën. Po t'jep energji. Me një herë e shë që diçka është të mungu, okej, s'ka hurme. Me në gjësë është një farë kafe, kur i handi hurme, po diçka. Tash edhe një 2 minuta. Pak vish po e hapi, t'jani moj pak me lukë. Kështo. Kur t'pregadit ushqime, a t'vjen kështo me njëherë që ka kimi njëherë mi pastruhe, kështo? Po. A je pratëm ve... Kon qef mi hekë se du me liru venin. Pikërish. Du me pas pastër. Po. Ose për shemull... Blenderin që gjdo më njësë, për thëmë, meni herë e loj, nuk mojë, në moment që i qesë gotat, qa që plasi nëse e shodë që dikur e ju ka të tha mrena blender longu ose supa ose ushqimi se është shumë shtirë, mëse ne i mu loj, po ma gjatë është me njerë me futë. Sakt, që që po jam i kam do farë... Si dëmës kur janë gjamit, shumë aljet mu pas të mu, ato plastikës vërtet nuk po më përqim fare. Edhe po e marin atë ngjyrën që pasaj sa do që janë, e marin atë ngjyrën piperimeve, po normal më barët edhe... Si dëmës rejpa kuqe, e lenë edhe karota, e lenë atë ngjyrë që shko njërëva se duke shumë i papasër. Edhe një herë, tash mu në vynë qëto kamerat vish pak dirisat botë, se shumë shkanë po të ke funit e prej. Êshtë ta pak ujë me ashtu? Po, edhe pak ujë du me ashtu, veç që... Edhe që i kom qitë në dzeta, vede, që mës me marë. Te u të mendoj që është mirë, mjaftushëm. Edhe si që shmë ka unë du era. Tash e ke parasysh që është pak i vakt, normal. Gjitë gjë lypë kohën e vetë. Na është s'ka lidhe, s'prish punë. Por për shie, besoj që... Edhe kjo preferuo që mu blu pak ma gjatë, por na nuk e bënë matë përshkak se është pak kjo zhurma irrituse për atat cilët nuk janë kuzhinë, nuk janë të pregadit, se na që i na mësu ose kur jetë të pregadit bosh një farë mënyre imonë këtë zhurmë. Se një imonë, muzik do këtë. Tash, uje në kështu e preferan me njës me pi, se këtë një safir t'i pës, e di që e po? Unë, kërë më kone vogël e mojnë menë, se unë nuk moj pa i pi dy gota ujnë me njës, unë asë nuk moj me folë, asë nuk moj kur gjohë dhe me thonë. Edhe kërë më kone vogël e mojnë menë, që më thëshin, mos pi ujnë tesullë, nuk është mirë me pi në tesullë, dhe gjithë mojnë këm pisim sheft uje shkreta. Po, a, e ki ditë një banyre. Edhe tek vonë, do me thonë kur jo më rritë, kur jakom njësë, kur kanë jo një informu në fakt më përgjithsi edhe mami edhe krejtë, se kitë kanë menu që të bënë në tesullë, hajt diqka. Se të ngjimë. Tani e këmë papo në të njëtë, pas në po qka është da, është po, kështë që onë. Ashtë doja ma e mirë që mund të që gëzuar me ujën alkalajnë, që është një ndër ujtë që onë e preferoj, përveç që i ka me që dhe vërtet e du, edhe Helenës dhe ka vite që e përdorim, janë edhe ato paketimet sportive, janë shumë letë kështu kur bënë sport me i marë. Këto e ki gotit gashme, po vish edhe diçka kam qep me shtu. E di që edhe ti nuk e ki problem vajnë avokadës, unë e dushëm. Avokadë që ka dhe se kom problem. Me tjere kam pak problem se ka një shije që ndështa dikujti duket ma i ethe dhe ja prish. Ata mu më pëlqen në fund kështu mi adhonë një ekstra djelza ta që adin, pak mi dojnë. Mu është rëzik në i dit me manjerën avokadë në përtrup, mi anis mu lyve të krejtë. Tyra në fjaktë. Kujinat e ftyra të fjaktë. E ke pas prej... Anglis, një firmë që ka qenë fantastike, e kom makisil maskën, vërtit ka qenë shumë e mirë organike. Gjaja, më që masë shumë t'im po mungën, është iHealth Alkaline, është brend që e ka kryuar dhe njësë bashkë mund. Pikrish, se lida dhe me emri. është keqë që nuk i kemi mua ato maska, ato jënë produkte australian, krejtë suplementet, jënë punu në dorë, tre herbalisteve profesionale, du me thonë, ato e kanë rujtë strukturën e plotë,
me që nuk kanë kalu në për proceset makinerive. Do me thonë ato e unë pojnë që që ka handmade. E maska, se unë nuk përdori djelës kur gjo, nuk dija, nuk përdori krema, kjeri efekte, unë përdori veç vaj kokosi. Po, vaj në kokosi që pëtame bjen, mire, vaj kokosi. Adonisi prej anglis, gjusë në ndoj për kuzhin, gjusë në ndoj, i qasë në ato një tara, një kaja, një adonisi, dhe unë prej maj gishtave, maj flokve vaj në kokosi, naturisht në herë dhe përdori, eksperimentoj me naj krem, ka naj herë diqka që më pëlqem, po maska, maska ka qenë mrekulli, po ajo me që u kone naturale, e nuk ka pas asni aditiv, asni... Kjo ka qene mira. Gjo, kur gjo, dhe me dhona artificiale, e s'ka pas shumë a fat. A ta hajmë bre? Se jo... Provoj, e? Se po du me provoj. Ta dash, edhe buka është gatu me premije. Për një me a? Po, premije me aparat, duna pa tjetër se zisa atu i premte edhe njerëzve kur më shkrujnë që është e kibo, që e ke kibo. Êshtë me para, është gluten free, buka me protein plat, kështu që krejtë është, une këtë buke hapë veç me vajolire dhe balsamik se du shumë. A për të pëlqenë? E kështë që mirë. Pre një njëri që e di që din me gatu shumë mirë, kur të merë komplimente e thu, okej. Allave, plumë që ndurët. Faleminderit. Për humus po se po, po edhe për buk. Është e djeshit buka, kështë po të regoj drejt, por kjo buk mundet me qëndru dhe 2-3 dit, nuk është problem, po nuk qëndron 2-3 dit, po une nuk jem për atyve tipave që duhet buka me qenë pa tjetër e sotit. Në faljtuna me vitrejt. Lirësht, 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 se nuk është që të ngarkon. Krejt jo në gjana, si të buka, si këto e pave që frugatu, një gjana që shpejt të rejtën. Edhe vaj, ja ka jepë. Ja ka dhonë shien, e vërtet. Po, kush e donë avokadon? Po, është amazing. Ty du me tonë me shiu, krejt haje, du me tonë me shiu se shkoj me pak marketing, por e di që i e tip që ushtran, sa dhe pak ki ushtrut pak të, nështë ta mirë, ki bo një pauzë, e ki një diqka të mirë që e ki super trenere në shpe, kështë që mune një bashkë me ushtru. Ka është një për shpallë për një e kemi ma shumë. A një mirë shumë, da e është shpallë të janë fitnesi më i mirë. E vërtet. Kështë që për tjo me shiu edhe në përshme marketing edhe të vani. Këllumë shëndurë. Përshëndetje Nali për herë dytë, por këtë herë jetu ardhën top form, pesha gjuni është shumë mirë, operacioni ka qenë me sukses apo? Po, djeza, përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën, gjithmonë është knatësi. Këtë herë deshta me të ftu kështu të shëndosh, po, këtë herë jam on të shqyqër prej Zotit, rikuperime përshkon shumë mirë, edhe ta është po presë sa më shpet me ju këthy vrapit edhe fitneset. Këto e kemi ma njak të vrapit, në për shumë vene kështu kojshi që thojmë, kështu që i kemi në Malzije, në Shqipni. Po, ku marrë pjesë për shëndetit e uta, mirë se na e rrët edhe ti, është shumë knatësi për mua me të njoft personalisht. Edhe e vlerësoj shumë punën tonë dhe je një prej aktoreve ma të mira që ka vendi unë. Po, unë jam maratoniste për ndryshe, ko marrë pjesë vitin e kalu në 14 maratona. Edhe ka si medalje, jo është ka marrë pjesë. Edhe 12 maratona jam pa në fituse. Wow! Viti pari vrapimit për mua. Kështë që... Edhe ku marrë dirit e lëndimi se kom vrapu shumë. Ama e ka të pru, për e me e ka të pru. Edhe ke frit që ka përdo ndash më rekuperu që mi u këthi prapë. Po. Edhe operacioni nuk ka qenë edhe bashkë i letë. Kjo është nështëta... Jo, s'ka qenë operacioni i letë shumë e vërtit. Edhe mi e ko vile ku që ditët me progresin temë. Se jam person shumë i disiplinun pa tjetër. E vërtit, vullneti. Vullneti disiplina. Që ka më në gjatë posë Une, muj me thonë që brakimi, unë ka kompletu. Me une e mendoj vështë podiumin, kur të ka për podiumin. Thjesht, brakimi më ka ndryshu jetën mu edhe më ka kompletu të amatë si mire. Mu e kur gjanë tjetër nuk mund të kompletu. Êshtë e dashurume, definitivisht. E du të për shumë. Ama, sa do që i ka të mirat, po mënej gjithë sport i ka dhe ato lëndime, që është normal nuk një ndonjë sportis që nuk është i lëndumë,
normal që edhe këtu gjona janë normale për sportistë të djelza me ndodhë, për ndryshe dhe gjithmonë e kena cekë dhe krejt e dim që atletika është mbretresha e gjitha sporteve. Normal, se kondicioni nëse nuk e ke, gjithmonë janë njështu me brap, asni sport do me thonë nuk mundet në bashkëpunim pa pjesën atletikës, pa brapimin këto. Te Uta ka kështu provoj po gjatë se të marrë për asysh që edhe bashkëshorti sa është një ndër trenerat më të mirë. Po, pa tjetër, edhe më vjen shumë mirë edhe te Adonisin, pe përmenim kështu për herë të dytë, edhe Adonisi e ka pru një frym të re, unë e di që tani edhe në do më thonë në ekipën e Prishtinës, kur e kanë marrë, ka pru një ekip të re të ndryshe të ushtrurit. Edhe tjetra që ka më pëlqen, e di për informatave të fisit se nuk më ka rrok kështu me ushtru me Adonisin, por e di që njerëzve kur i preferam për ushqime për këto, si kur disa trenera që i thonë jo këto dieta, e kam dëgju që Adonisi ju i thot gjanat tamam duhurat, pak të edhe unë ato që i di, do me thonë, jo me shku të ashtu në dieta strekt, ekstreme, mi hangër gjitha, po nëna të balancume edhe normal ushtrimet kanë me pas efekt. Mu, për që, në faktikisht, edhe njësi, një rrasu shë këmë njoftë në Adonisi, në rronë si trener. Dhe ajo që më ka bo në atë ko me i besu qatë shumë, ka qenë pikrish që ajë stabiliteti ti edhe besimi kur të falë ketë, me dhe një që jëmë të shku të nushtrime, pa dhe të një psikolog. Po, shumë e bërtit. Edhe nutricist. Edhe nutricist që të qysh. Trenë një. Po të me dhe ndjesia, besimin që ma reflektoj kjo, ose që kjo që më përbëj kësë anët e fështira, po për shambull, më përbëj kemur me hangrë dhe pite, it's fine. Po. Dhe me dhe o zërë, po është rrë dhe po ha pite, jetë ashtë të bukur. Kjo është ajo që Po, gjithë mund të me thonë me elmase, me kombinimin e duon, qka të hanë kur hanë pite. Po, që ajo është ma e mirë, a ekstremiteti gjithë mund është i damë shumë, se unë e shoh që shumë njerës për shama shkojnë, ushtrojnë, edhe i dëgjojnë ka shumë trajnera, pa do është me ofendu kër kanë, ka shumë trajnera djemëza dhe shumë trajnere sot, sidomos në ditët e sot, me që kur i dëgjoj une që kanë thonë, këto zban me bon, këtë ushqim zban me hongë, asë një ushqim nuk është i keqë djelëza. Absolutisht, trupi ka nevoj, në këto e kemi cek disa, trupi ka nevoj për gjitha, karbohidrate, sheqera, normal, sheqera natural. Me rëndësi është 90% kohës me u mundu mu ushqy shnetëshën. Qatë vetë për qinëshën, për që hanë pli, për që hanë pite. Edhe ato. It's fine, është që të mund i ditë. Edhe ato në atë duha. Jo, une, seriosisht, më po thamë, ka qenë njeri, unë ushtrimet nuk është që i shijoj, nuk është që bëj me qef, dhe që është kom shku si me zore krejt, po mas një kohë, masi që nuk ka qenë Adonisi me ushtru aty me mu një kohë, unë qa që pa ta marë seriosisht, qa që ma hinin qef dhe progresi, te për i shpejtë, po, kër e ki par, mirë, kresht. Me vetën, sa që edhe gjatë kohë, sa si shkallu në muju në vetë ushtrejsh, me dëshmu besimin që se kisha pas të vetja, po e kish pas trajnerit të rrë, po, me majtë. Mis me hu pa të rrëndër. Êshtë shumë me rëndësi, me të vërtet që krej trajnerat ato që e për mene, me qenë po shumë të edukum, të shkollum në aspektin e mesur. Po, pa tjetër që po... Sipse unë thëmë, jo të Adonisi jo kur jemë dhe s'pëtu me t'ingu, po Adonisi e një anë Adonine trupit si... Një. Këta e kom të ka shumë trenera që nuk e njojnë po, në të unë, edhe bojnë shumë dame. Se sot po bojnë trenerat me ushtrime ku hinë jo tube, ose për ndreqin trupit. Unë e personalisht e kumë përfundu edukatën fizike, jam sportiste prej moshës 11-vjeçare, jam konë voleyboliste profesionale, edhe sot pa tjetër që e meritojnë venin ku jam, po kur përsho që me të vërtet e mbëshu. Kjo është e keqa, por në menoj që shumë shpejt ato certifikate. Po, pa tjetër. Ata e kalojnë shpejt. Po, ajo është ma e keqa, sa ata asë nuk e din që ka dypin prej trajnere. Jënë lëndu? Jënë lëndu, prej patinizit. O, shdo është më trajtu ka 2 vite, pa të tjilë. Sa, unë përshamu të përmena me herët, unë e kum pas Adonisi është qaj që ma ka këthy kronë në venë. Këtë shpatën ma ka këthy në vijë edhe unë thjeshtë, të me thonë t'i kur ishe që ato progrese, jo vishë aspektin e ashtë, nëpësa nuk e ku mba qëllim, t'i bëj dhe vijë, t'i bëj do, në, shëndësor, mu një, t'i më ponë të një fikume, një drejtu defekset, edhe unë kërë në bashkë ato, plus aspekti shëndetësor edhe psikologikë që është mbi gjitha, se shëndet ju në mental është
primar, edhe përmes sporteve, ushtrimeve, vrapit, ecjes, çka do që gjithë njeri, është një prej mirëmbajtësve më të mirë. Patjetër që po, patjetër që po, nuk ka rëndësi këtë dukja jashtë me sa ka rëndësi gjendja jonë shpirtërore. Ajo vjen si rezultat mandej. Patjetër që po, po. Nale, tregon asa çfarë ushtrime do të bëjmë këtu në kushte të cilat do i bënë kushte shtëpisë. Po, dieta tash unë kam i demonstruar disa ushtrime, sot kemi me ushtru për krah, edhe për dur. A mund të më në pozicion ulur apo? Patjetër, po. Kemi më bën pozicionin ul, këtu kanë më shumë me gjetë veten shumë zonja që nuk kanë kohë me shkuar palestër. Edhe zotrin. Patjetër që po, po vazhdo zonja. Edhe kur t'jeni të gatshëm me fillojnë. Po, lirisht, fillojmë. A ka lidhje? Po, nuk bojmë shumë, a shumë i kemi për me tregu edhe publiku që ka mujnë me ushtru në shtëpi. Kjo është e mira që kemi me qenë t'ullura. A ka lidhje si imbajmë këmbët? Imbledhim pak joint offer vetës. Po, shpina drejt me sigurin. Shpina gjithmonë drejt. Peshat i vendosëm për fundin e gjojve, edhe shkojna në këtë pozicionin deri te nofulla. Okej. Drejt. Bravo, kra drejt, i lëshojna ma nga dole, i bashkojna peshat poshtë, vazhdojna. Sa duan? Kemi mi bën 15 për sërritje. Unë ju kisha këshillu të gjithëve që na ndjekin me i bën 4 seria, duke fillu prej 15, 12, 10 edhe 8. E dikur që do një bëhë 4 seria ka 15, a ka lidhje? Pa tjetër që nuk ka lidhje djelë, za mirë po fjellimi është gjithmonë i mirë me janë i sa ma letë. Okej. 15 për sëritje, bravo, vazhdojnë. Ku marru me numru? 12, po ma merë me një, në shtajnë edhe ma shumë, po 13. Po fillojnë, shtojnë. Pa, s'ke shovejnë në pasyre, sa... Po, e mërkët që në jenë asë gjithmonë me paletën pasyre. Që dënë mujna a mundru, s'ka problem. Kjo është ushtrimi numër një që është për këtë pjesën e krarurit, se këto e vrejta. Gjenta është për kra, na thamë na zakonisht kemi shumë problem për këtë pjesën e krahut këto, edhe që hikët me shumë vështirësi këtë celluliti këto. Ja kisha sugjeru shumë, është një ushtrim shumë efektiv. Po, dhe me thonë është për këtë pjesën? Se me duha se këto e ndjeva pak dhe po. Edhe këto djeza, edhe këto. Po, edhe kjo pjesa definuar. Këto ta kotë mas shumë, të pjesën dartë kratë. Po. Ushtrimin e dytë, cilin kemi me bën, është për triceps. Po. Bashkë për këtë pjesën këto. Po, për ato që falë pjesën. Po. E vendosëm jonë në dorën belë. Okej. E kapëm peshen me dorën tjetër. Edhe prej këti pozicionit qysh jemi, vetëm e drejtojna dorën, ne. Po, për di. Edhe gjithmonë, ka ta ngritëm peshen, e ngritëm pak ma shpetë. Ka ta lëshojna, ma nga dalë, për arsye se nga ta lëshojna peshen, do me thonë aty e kapë muskullin. Në këtë rast, muskullin e tricepsit. A pëndjene? Po. E drejtoni? Te uta a pëndjene? Kjo po më bënë mundje shumë mirë që për kundër kësaj dhimbjes për ndjerë ma shumë humusin tim. Wow, I love it. Dhe me thonë, 15 me një dorë, 15 me tjetërën. 15 i bojna me një dorë, 15 me dorën tjetër. Okej. Të e marë parasysh që tani që ta të uta nuk po mujnë me pa vetën pasyre, a më nushë nga shikun Alena të i bo mirë? Po, pa tjetër. Po, djenë sa gjithmon e prej këtë pjesën tjetër këto. Po, vi gjithmon adin kur mësosh para pasyre me pa edhe pse për ndjej që jem të e bo dorën drejt, por që... Bravo të uta dhe të uta shumë një për banë. Edhe të djenë za për ndryshë për shijet që të dyja të ushtroni edhe s'ka për qyqyta. Ona nuk për ushtru që një kohë gjatë, ka bo pa ushtru kështo me qika kjo të... Të punë shpis. Po, pikrish, ato nuk në nalën kur. Po, kështu nuk kom ushtru edhe njëm të unë i keq për një me, po se s'ka arsye, që të më thëmë kur të ndyqka s'ka arsye. Kjo ushtru me mjeshtër të i këtë ko. Po, e këmë pasi për periude që i këmë zave të ndryshë. Nga i baj, garanti ki bu për mi 15-20 mi hapa. Të në sportistat, të në sportistat përdore një shpreje, ku dojnë arsye timet nuk i djegin kalorit. E vërtet është, pa e shkupajtona, mendimet, po, mendimet, kur menon të fillet me të. Ja, po, aty
Tjetra, domethënë ushtrimi i tretë, ushtrimi i tretë kemi me ushtru për biceps. Bicepsi gjendet në këtë pjesën këto dorës. Edhe prej këtij pozicioni, qysh e kemi dorën drejt, vazhdojna me dy duart lart. Ne e lëshojna ma nga dal peshën, e ngritëm pak ma shpet. 2 3 4 I kemi 15 për sëritje, për gjdo ushtrim që e bona dhe me thonë, I kemi nga 4 sete, duke fillu prej 15, 12, 10 edhe 8 për sëritje. Kush mundet, mundet 4 ka 15, apo 4 ka 12? Mirë po, ja kisha sugjeru që është javën e dytë me vazhdu me I bënë nëse dojnë 4 seria nga 15. Ose mundet me pesha më të leta. Edhe me bënë për seritje më shumë. Si tash ne I kemi peshat të leta. Tash ne kena peshat te për teta. Djenca po është edhe kjo fakti tjetër që sa ma e rëndë pesha që është. Numri për sëritjeve duhet me kanë ma I vogët. Po pikresh për ato thash, me pesha ma të leta, atëre mujnë me bo 4 ka 15. Se, po, pa problem. Si një kilogram që dhe ka e ego. Po, apo shumë mirë, unë I pasan dhe ma të vogla, dhe me 75 kështu që nuk qenë kanë kështu tronda, nuk na mundoj, nuk marim kalit muskive. Edhe ushtrimin e 4, e bëm njerë. Edhe ushtrimin e 4 mundemi me bë është ushtrimi cilat janë gjitha për krah edhe bicep. E kemi edhe këtë ushtrimin tjetër prej këtij pozicioni, edhe ky ushtrimi është për krah, për këtë pjesën këtu larg. Prej këtij pozicioni vazhdojna kështu. Aha, okay. Do më thon, okay. Po. Bravo. Hajde. Çaj. Kështu apo? Po. Edhe shumë duhet gjithmonë deri te hunda janë. Po. Përveç ushtrimit parë që qohon deri tek knofulla. Po. Bravo. Edhe ky ushtrim domethënë duhet me startu prej 15 për sëritje nga 4 seria. Qysh e ceki djelza dhe ma herët që personat që kanë shumë kondicion që e njën veten ma të pregaditun munden pas një problem e fillu që është ditën e parë me nga 4 seria me nga 15 për sëritje për gjithë seri. Te utës ja kisha këshillu një dhe të seri, a mi bëllë se pas ka forës të jashtë zakonë. Unë e po, unë se dyja si ka dur të po, ta. Po, unë e kom problem janisë, kur janisë, da janisë ka forës më dhe. Te utë përveç fitnessit me në një sport kështo mirë, momentalisht jo, po kështo notin e di, mirë, ato e praktikon. Notin me qenë, unë kur nuk jam bon tips për te, dhe dhe kjo është një vetën e të metave të mija, të cilat e kom konsideru gjithë bon. Kur jam bon e vogël, patinajin për shambull e vëllash, për vish patinajin e vëllë për cilë, i mojnë men ato dhe do kam të nëmate që u marëshin, po kur nuk kam qenë, e dhanë unë mas në i sportit. Halin, na kemi lujtë të ditët e Vanessa, gjithë qka. Po jo me thonë konkretisht basketi, ose edhe basket kom lujt, e kom fiko me një herë dhe lujt basket, kredi kom rrë, po në shkollë. Po kom lujt për një me basket, kom dit me lujt. Mirë po kur nuk jam dhanë masaj sporti, nuk e di edhe Adonisi që gjithë më thëtë sportiste jenë shpirë, të jabë. Kjo është e rëndësishme. E ki ka punë personin, ja thonë të kjojnë. Ta kanë zirë, ta kanë zirë, atë shpirë. Ama nuk është që po them, nështë ta njeri nuk mund mi do është krejtë senet me tjetën fuqi, edhe nuk është diqka për cilën unë e bëj, oh, mu qunë, më nxerë, se me dojtë, e bëj, e du, po e kom e faza. Me thonë, shumë është interesant. Me siguri pra më verë, kur është koha mirë, dhe? Po, kur është koha mirë, edhe është e djelin. Qika dhe mija, për shumë të dyja të ndonë në shumë mas futbolit. I kom thonë njëherë qika e ma dhe si më konë qika janë. Po, ajo është nga vjeta ma ki pojë si noti, gjështë të dhe njëse për një me e ka shumë sërë. I ka ta kur mi të regoj, këtë në shumë. Tare dhe me thonë është qështu, është krejt zënjushe, bukurit, drejtë. Me thonë e krejt futbol, si në ideal, i egrë. Sa interesant, sa mirë. Me thonë, kaja dhe është pak mas ideal, po jënë të dyja të anëna shumë. Shumë mirë, shumë mirë. Kaja është të në bashkë në Adonisi në përshpe, edhe të në kohën bjene dhe me thonë që bojnë e gore, pak me musja e bjene, dhe mamë, këqyre, dhe në bërë, a që bërë, wow, guri, si babi e kom i guri, dhe nga bërë, këqyre në të bërë, dhe më bërë, ha ha, tulli. Zemra, ani ajo t'ja inspiron me mishu më shtru. Okej, kom e shku edhe kom e bërë guri, dhe më bërë, mamë, please, më të bërë forë, që të bërë, që të bërë, që të bërë, që të bërë,
Që po thua arsyetimi është djegën kalori, po okay, ju pëlqen. Zemra. Jo, është shumë mirë që po rritën në fryzë sportive. Ku ka diçka më të mirë se fëmijët me u marrë me sport. Tash sporti përveç që ndikon normal në atë aspektin fizik, gjëja parë është që ndikon shumë mirë në pjesën psiqike tonë, çdo njeri. Po ti ka shumë rëndësi edhe nuk i lën sidomos fëmijët, po foli për një moshë që janë shumë të vogël si fëmijët e Teutës në këtë rast. Ka shumë rëndësi se i largon shumë prej rrugëve të këqija. Shumë e vërtetë. Kur janë të vegjël, domethënë ata nuk kanë më kohë me u marrë me sene që nuk duhet me u marrë, për shkak që kanë me pas aktivitete disciplina, sportive edhe disciplina është ajo që i fut në një farë mënyrë. Nuk lejon ku ty e me pas me umor me sene që nuk dojnë. Absolutisht, me organizimi. Kërë këto është për ime me rëndësime e pas një mësus ose një trener, ose dikon që me të vërtetin në ozu, sepse pedi për adonisit dhe i ka rastis me pas në shta me pas nevoj prend për me marrë këshilla për ti, ku fëmijët shumë veqe, në shta kam fillu në gjemë, me ushtrime cilat nuk jonë kontë për shta që më përmosh. Edhe i kanë lëndu. Edhe kanë lëndu, edhe kanë kryu disproporcion, edhe... Po, vjen dhe të rriturit, edhe shmijë si do mështë. Që fëmija të rrit, duhet me ditë edhe që ka me marrë. Te uta është shumë përgjëtësi e madhe për një trajner me marrë me ushtru dikan. Saktësisht. Obligimi jo në kryesor duhet me vetë a ka probleme shëndetësore. Po, po, ajo është. Ajo është pytja, pytja kryesore. Po, në tarë si do më smi, duke marë parasysh që janë zhvillim e sipër, duhet me qenë dhe... Duhet një rëndësi ma e veçantë me ju kushtu. Ta shonë duke marë parasysh që nuk e kemi kohën shumë se unë e kisha vazhdu halja me folë për temat sportit se i du këto tema, për të si tema që ka ndëbëj me shëndetin. Herën e kalume ty të këmdo në duratë nga Gorenja. Këtëherë, po du Teutën me të adhon një dhurat nga Medical Solution. Kanë dhe të oferta gjana të një fare. Besa edhe ti që i kitë të pot përveç këtëmve tretmaneve estetike, jo gjithmonë peti këto tretmane të randa që i qujon, edhe ti i ki pas një gjëndem, ki mujtë këto, po, jo, këto shpresoj që nuk i me pas nevoj, por shpresoj që për qefi diçka nëse danë, është voucher edhe përveç kësaj, unë e di, për them, si ti, si shumica neve me të ngarpun, por është shumë e rëndësishme mi aplicu dëshirën shpiti tonë, edhe këtëherë, ne këto në këtë domë e plëcojmë ka një dëshirë ekstra mësafirëve tonë. Puna është të magjia, po e quja është të magjia. I mbyllim sytë, kështëto. Edhe